Më 21 qeshor në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, ashtu si në çdo universitet tjetër në vend, do të zhvillohet procesi i zgjedhjes së rektorit të ri. Për rektor të Universitetit Aleksandër Mojsiu, në gar janë Shkëlqim Fortuzi, dekan i Fakultetit të Biznesit, Osman Metalla, dekan i Fakultetit të Studimeve Profesionale, Andon Kume, dekan i Fakultetit të Shkencave Politiko-Juridike dhe Lindita Mukli, dekane e Fakultetit të Teknologjisë së Informacionit. Pasi përvojë të gjatë akademike dhe profesionale, duke shërbyer me detyrën e dekanit të Fakultetit të Biznesit dhe duke kontribuar si lektor dhe nismëtar i shumë projekteve në shërbim të studentëve dhe institucionit, Shkëlqim Fortuzi tha në një intervistë për Adrianet Televizion se kishte ardhur momenti për të përfshirë në këtë garë. Lidhja me momentin për të kandiduar si rektor, mendoj se është momenti më mirë i karrierës time, bazuar kjo në një eksperiencë të gjatë si menaxheri të sa kompanive italo-shqiptare prej 16 vitesh, gjithashtu eksperiencës si ekspert kontabël, si kontabël i miratuar, si profesionist i lirë. Ndërkohë në fushën akademike kam mbi 17 vite eksperiencë mësimdhënie, 7 vite si lektor jashtëm dhe prej 10 vitesh lektor full time apo lektor i brendshëm. Gjithashtu kam edhe 4 vite, rreth 4 vite që drejtoj Fakultetin e Biznesit, pjesën kryesore pra Fakultetin e Biznesit. Mendoj se eksperjenca ime, duke ndërthurur eksperiencën si menaxher, si drejtues, si disa kompanive, si ekspert i fushës ekonomisë dhe financës, gërshëtuar kjo me eksperiencën e mësimdhënies, natyrisht më bën që të kandidoj si rektori i Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës me një platformë e cila do të realizohet gjatë 4 viteve të ardhshme dhe do ta çojë përpara Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës, duke bërë një universitet lider në Shqipëri, por edhe në rajonet më gjerë. Në ndjekje të misionit për të drejtuar duke shërbyer me vizionin e qartë për ta transformuar universitetin në një institucion model në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar, Fortuzi tha se këto ditë kanë qenë tepër të ngarkuara me takime në të gjitha nivelet. Fushata ka 3 javë që ka nisur. Gjatë kësaj periudhe, unë si kandidat për rektor kam prezantuar platformën e hartuar për 4 veçarin, e cila është një plan veprimi dhe është hartuar në bashkëpunim me grupet e interesit, bashkëpunim me kolegët e mi pedagog, bashkëpunim me studentët, bashkëpunim me institucionet e qeverisës vendore dhe qendrore, si dhe në bashkëpunim me bizneset private. Pas publikimit të platformës tek kolegët dhe tek studentët, natyrisht janë zhvilluar takime dhe prezantime, diskutime për të pasuruar më tek këtë platformë tek çdo fakultet. Ka patur një interes të jashtëzakonshëm lidhje me platformën, lidhje me mënyrën e zbatimit kësaj platforme, lidhje me afatet e zbatimit kësaj platforme, e cila fal punës bashkëpunimit me kolegët dhe fal pjesëmarrjes tyre në hartimin e saj, do të jetë më lehtë për të realizuar, sepse të gjithë palët, siç e theksova më lart, janë përfshira në këtë platformë, kanë dhënë mendimet e tyre, sugjerimet e tyre dhe mezi pres muajin shtator për të filluar realizimin e kësaj platforme. Vjojmë takimet me kolegët, me studentët për të diskutuar në lidhje me risit, në lidhje me trejat, sugjerimet e tyre, për të pasuruar akoma më tutje këtë platformë. Me një platformë të qartë dhe të detajuar në shërbim si rektor i UAMD për vitet 2024-2028, Fortuzi ndau me Adrianet pikat e forta të platformës së tij. Në platforma për në planin e veprimit që është hartuar janë parashikuar për të zgjidhur dhe janë shtruar në tërësi për të zgjidhur disa probleme të pazgjidhur në vite, duke filluar me problemin e transportit të studentëve dhe të pedagogëve që vijnë nga Durrës dhe nga Tirana. Kjo do të zgjidhet duke përmirësuar linjën e transportit publik në bashkëpunim me Bashkinë Durrës dhe me firmën e transportit, si dhe duke hibridizuar transportin, duke investuar pra në prerjen e një ose dy autobuseve, për të përballuar pikun apo fluksin më të lartë të studentëve me qëllim që t'ia lehtësojmë transportin. Gjithashtu në platformë është parashikuar të përmirësohen kushtet e konvikteve. Aktualisht është biseduar me Bashkinë e Durrësit të zgjidhet problemi emergjent
i konviktë dhe në muajnë shtator nga fondi i apartamentet në ndërtesave që ndërtuar për pas 3 nga tërmeti në fondi që do të të projës të ushë, do të vjetë në dispozicion të studenteve për shtërimin e tyre, parashikohet që të vjetë në dispozicion 100-150 apartamente. Më të një platformë është parashikuar që të filloj investimi për ndërtimin e konvikteve të reja me kapacitet 1200 shtrepër. Gjithashtu është parashikuar që të përmison kushtet tek barit, vjetë në eficiencë restoranti me çmime të arsyeshme për studentet, me qëllim që të gatuan produkte cilësore të shëndetshme dhe studentë ushqen shëndetshëm. Në platformë për sa i përket pedagogëve është parashikuar që të shikohet mundësia e pagesës orëve jashtë orarit dhe pagesa për udhëheqjen e masterit në muajt kur këto të ardhura realizohen, do jo një herë në fund të vitit apo gjatë vitit, sepse kjo ka çuar padrejtisht në taksimin me 23% të këtyre shtesave dhe këtyre orëve, duke rritur barrën tatimore për pedagogët. Të gjitha këto do bazohen tek ligji për arsimin e lartë, tek ligjet tatimore në fuqi dhe tek parimi i drejtave të konstatuara, tek parimet e kontabilitetit. Gjithashtu është parashikuar që çdo vit të shikohet mundësia për rritjen e pagave, elementa përbërës të pagave për pedagogët. Është parashikuar që të rritet transparenca për sa i përket pjesëmarrjes në projekte kërkimore shkencore të gjithë pedagogëve, të jepet mundësia gjithë pedagogëve për të marrë pjesë në këto projekte kërkimore shkencore. Është parashikuar rritja e numrit mobiliteteve në kuadër të projekteve Erasmus si për pedagogët dhe studentët. Gjithashtu një nga objektivat kryesorë do të jetë ndërkombëtarizimi i Universitetit Aleksandër Mesiu Durrës, duke rritur numrin e diplomave duale, me qëllim që studentët tonë në përfundim të studimeve të tyre të pajisen me diplomë nga UAMD-ja në gjuhën shqipe dhe me diplomë nga Universiteti Evropian Përkatës në gjuhën angleze. Kjo do t'i lehtësoj ose t'i japë mundësinë studentëve të diplomuar që të punësohen në tregun ndërkombëtar. Pra, Universiteti Aleksandër Mesiu Durrës nuk do t'jetë një universitet lokal apo rajonal, por do t'jetë një universitet europian me parametra europiane. Fokusi do të përqendrohet kryesisht në drejtim të rritjes së cilësisë, në drejtim të rritjes së nivelit akreditimit të Universitetit Aleksandër Mesiu Durrës, me qëllim që të jetë një universitet kompetitiv në vend dhe në rajon. Për sa i përket politikave që do të ndjek Universiteti Aleksandër Mesiu Durrës në lidhje me rruajtjen e numrit studentëve apo me rritjen e numrit studentëve, do të punohet për përshtatjen e kurrikulave në bashkëpunim me biznesin. Ne tashmë kemi një përvojë si Fakulteti Biznesi, çdo vit organizojmë panelin e punës dhe karrierës dhe forumin ku marrin pjesë operatorët privat, institucionet publike dhe pjesë e bashkëbisedimit dhe tërjezës janë studentë pedagogë, të cilët shkëmbejnë ide, mendime për të përmirësuar kurrikulat sipas kërkesave të tregut. Pra motoja jonë është të rrisim Universitetin Aleksandër Mesiu Durrës të orientuar nga tregu i punës. Në këtë aspekt do të pasurohet dhe do të riorganizohen programet sipas kërkesave të tregut dhe kjo do të jetë një garanci për ruajtjen e numrit të studentëve dhe pse jo dhe për rritjen e numrit të studentëve. Qoftë duke përmirësuar programet ekzistuese, por edhe duke hapur programe të reja sipas kërkesave të tregut. Gjithashtu do të shikohet të rritet bashkëpunimi me drejtorinë arsimore vendore dhe me gjimnazet e Durrësit dhe rajonit, me qëllim që të bashkëpunojmë për aktivitetet përbashkëta, për olimpiada, për prezantim botimesh, për projekte kërkimore të ndryshme, për kërkime të tregu e tjerë, ku në projekt do përfshihen përveç pedagogëve dhe studentëve, do përfshihen edhe mësues të gjimnazeve dhe maturant, me qëllim që t'i afrojmë sa më shumë maturantët me Universitetin Aleksandër Mesiu Durrës dhe preferenca e parë pse mos të jetë Universiteti i Durrësit për gjithë këto maturantë që do të përfundojnë studimet në shkollat e mesme të rajonit Durrësit për dhe më gjerë. Universiteti Aleksandër Mesiu çeli dyert për herë të parë në vitin akademik 2006-2007.